para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Beatrix Ramosaj prej disa muajsh ka qenë një ndër personazhet e showbizit më të komentuar, por ditëve të fundit bërë një pushim nga rrjetet sociale, veçanërisht nga Instagrami, me që aty publikonte postime të ndryshme. Megjithatë, sot është një ditë shumë e veçantë për artisten, prandaj ajo është rikthyer duke zgjedhur Twitterin për t'i bërë një dedikim shumë të ndjerë një personit të zemrës. Data e sotme përkon me ditëlindjen e babait të këngëtares, i cili ka ndërruar jetë shumë vite më parë. Gëzuar ditëlindjen, ëngjëlli im më i bukur në qiell, vazhdo të na shikosh duke buzëqeshur, sepse unë do të bëj krenare, na mungon çdo ditë, ka shkruar ajo. Thank you.